Uroj të jeni mirë dhe uroj që të keni patur sado pak hapësirë brenda vetes që të dëgjoni rreth njohjes së vetes dhe të praktikuarit të qenurit sa më shumë brenda vetes. Sot do të flas për ndryshimin mes të ndalurit, të bërit të vëmendshëm brenda vetes dhe të vazhduarit në mënyrë të pandalshme në aktivitetet tona brenda vetes. Por çfarë është, cili është ndryshimi i këtyre dy proceseve në një proces? Ne, si fillim, të ndalosh brenda vetes për pak qaste, apo qoftë edhe duke bërë analizë rreth gjërave që nuk na shkojnë, gjërave që na ndodhen, situatave që na ndodhen. Kjo është pak a shumë të ndalosh duke u përpjekur të vetë kuptojmë rreth një situate, rreth një problematike, se si na ndodhi, pse na ndodhi, duke u munduar për të sjellë sa më shumë ose patur ose kërkuar ndoshta shkakun që na solli në këtë problematikë. Pra, kjo është të ndalesh her pas here brenda vetes në trajtim dhe analizë rreth veprimtarisë tonë. Kurse drejtimi tjetër është të vazhdosh përditshmërinë, ndërveprimin, përjetimin në mënyrë të pandalshme, qoftë për mirë, qoftë për keq, duke mos u ndalur fare në analizë, në shtjellim apo në kërkesë apo tentativë për të zgjidhur atë se çfarë na ndodhi. Pra, ndryshimi mes të ndalesh dhe të mos ndalesh fare brenda të pandalshmes është që ne her pas here ndalemi brenda vetes, ndoshta edhe për pak qaste ne bëhemi të lidhur me qenien tonë dhe krijojmë atë hapësirën brenda vetes për të qëndruar dhe analizuar gjërat tona. Ndryshimi është sepse
Në të parën e ndalojmë dhe analizojmë. Në të dytën, ne jemi të kapluar, le të themi, në veprimtarinë tonë, saqë nuk kemi as më të paktën hapësirë brenda vetes për ndalesë, duke bërë që të vazhdojmë si për mirë, si për keq, vazhdimsinë brenda vetes dhe ndër veprimit tonë. Këto mund të quhen ndryshe edhe nivele apo gjendje të caktuar të nivelit apo të afërsisë me të brendshmen tonë. Ju shumë fare mirë mund ta kuptoni brenda vetes tuaj që në shumë të rasteve nuk kemi ndaluar për një tentativë, një pushim apo një zgjidhje brenda vetes, por kemi vazhduar si për mirë, si për keq. Rutina na ka marrë me vete, por edhe në disa raste tjera ne kemi ndaluar, kemi analizuar, kemi tentuar të kuptojmë gabimin, kemi tentuar të kuptojmë shkakun dhe prap ndoshta pas një zgjidhje apo një gjetje të pasojës apo shkakut, ne vazhdojmë prap rutinën, vazhdimsinë brenda nesh. Pra, niveli i apo gjendja e çdo kujt prej nesh varion sipas ngarkesës dhe hapësirës që ka brenda vetes. Së vetë. Të qëndrojmë sa më shpesh dhe të kuptojmë atë se çfarë po na ndodh dhe po bëjmë në ndërveprimtarinë dhe përjetimin tonë si njerëz. Të dallojmë apo të kuptojmë atë se çfarë po bëjmë dhe po na bëjnë. Kjo sjell më shumë hapësirë dhe lidhje me veten. Ju falenderoj për kohën tuaj. Dëgjoni sa më shumë rreth njohjes së vetes. Kjo ishte për sot. Për të kuptuar gjendjen dhe dallimin mes të ndaluarit dhe të pandaluarit brenda vetes. Ju falenderit. Dëgjoni sa më shumë. Njihni veten, lidhuni me veten dhe do të jeni më të harmonishëm. Më ndiqni në YouTube për më shumë rreth njohjes së vetes dhe studioni, kuptoni më shumë natyrën tuaj. Ju falenderit.